Jemi dhe familia Lirdoni Ljozit nga fshati Corotic, komuna e Preshevës. Gjithë ata që kanë kontribuar për ndërtimin e kësaj shtëpie, Zoti i shpërblet. Unë po jap cilësinë përfaqësuesit tonë për Gjermani Dritës, e drita i jep juve. Inshallah e gëzoni. Faleminderit. Inshallah e gëzoni me familje, me fëmijë, me shëndet. Faleminderit edhe Bacan Alir. Faleminderit për këtë. Ju falenderoj edhe donatorët që kanë dhënë për të votë. Faleminderit për këtë. Zoti i shpërblet. Amin, amin gjithë. Zoti i shpërblet gjithë donatorët që kanë dhënë. Jemi të familja Lirdoni Ljozit, Corotic, komuna Preshevës. Përshëndetje Lirdoni. Përshëndetje, mirë se keni ardhë. Mirë se gjithë. Unë jam veti shtati, me grujna, me fëmija, 5 fëmi, nona, baba, motra, vllaznia i kom 3. Edhe në që këtë shpije tonë, që këtë salonë një është, edhe 3 sova i ka të vogla. Që të 3 dhomë dhe që salonë një tonë i së santarë? Qëtejmë për mametin, 12 jena. Po këtu është shumë dhe po është kushtet e fështira, thëmija, po lypim, peta. Fështirë, po me 3 sova shumë fështirë, po është 12 vetës. Mune e fle me një sova me këtë thëmija, veshë i malë i fle me gjyshën, fle të atjertë së fle, s'ka ku 3 sova që kom. Social ka pak marmi, social në shtje e këmë drejshme në pështi social, nëse është në sotë të ka takumë, shtje e këmë drejshme normal. Ka pak me të atë social, mina, ka pak përnoj qështë që dita, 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 qështë që. Po, shërkojnë të mija më dhe i shtu, shkollë shkollë lypi, shkollë, po, të treti, kam veç që këtë edhe qikën, se kam. Shkollë, lypi. Babi ku duhet këto, babi ku duhet këto, ku duhet mja boqara, ka pak, për me jetu. Shtirë, valla, shtirë, pasha zotin, shtirë. Ska me, ska me balë, shë me balë. Shumë herë ku me jetë edhe pa bukë, se ka la balëk, një thesë milë një jamë qamë. Pasha zotin. Një manë dikosh, më gjë milë, dikosh. Ka një herë kur kemë Ramazan që shtu më gjë. Se kështu vetë duhet mi e vaqarën gjalli punon. Bërë jam s'mon me punu, është pion e aza. Unë qështu jam s'moj me shtypje, me reun, me kejt jam. Me ilaqna jam, me kejt, qështu. Osha me bo, paqare. Do t'mi majt me një shpi. Me mujt me arrath, dy qysh. Kosh kujtan mi amaru që ti një shpi. Allah, ja pagun, isha Allah, shumë se ja paka, se ngoshtë, zarë. Së këna këmë e fletë në pletë që të flenë, me gjallin që të flenë. Këna pas shpijin e latjet gjithër, këtën e kanë maruën, ka tundi. E kanë maruën, veç e kanë maruën, e kanë luë edhe e kanë luën. Me shtru dishka së në kanë bëgë, së të kanë imu kur gjohë. Këtë kush në ka vonë, që shtu dhe një vitrinë, dhe një që shtu kush në ka vonë, këna marë, sa me bëgë. Qështu këne e jetuën. Unë e këmë pasën 6. Qështu kalaballak, 2 gjëri këmë pasë, qështu këmë jetuë edhe une. Herë me punë, herë pa punë, herë që shku mujtë. Po shka mujtë me mlaunë, dishka. Mi rritë. Qa me bërë. Se zarë, që ti në vesh një shpi, mi amaruën, ma shumë zduë. Qa me bërë. Se balla dhe për mu zarë është. Shtithë mi ashtë i të praptë. Shtë në jenë ato plakë, më 60 gjëtë. Bërë jam 61. Në së mujna me punu. Unë jam të bërë fjallën. Në jam e Preshevës, se fshatë që karkë. E në kena arsës, më jam frullanin që kërimë bërë me shpikë. Falim dhe, Allah.
Zoti shpërblet kret atë që japën donacion të shoqërisë jonë, në nom gazat të mëta i binim më të tjerë. Allah i ndihmon te.